Gjatë bisedimeve të dyjave të fundit, kemi konstatuar me kënaqësi se ky këndvështrim i ynin ndahet edhe me misionin e Fondit Monetar Ndërkombëtar, por edhe me Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë. Projeksionet tona për të ardhmen sugjerojnë se inflacioni do të vijojë të mbetet në nivele të larta edhe gjatë 2-3 mujorëve në vijim. Mëtej, stabilizimi i çmimeve në tregjet e huaja dhe normalizimi i qëndrimit të politikës monetare do të induktojnë një reduktim progresiv të inflacionit deri në kthimin e tij në objektiv në gjysmën e parë të vitit 2024. Paralelisht me të, projeksionet tona sugjerojnë se ekonomia shqiptare do të vijojë të rritet përgjatë horizontit kohor afat mesëm. Don sa aktiviteti ekonomik do të vuaj pasojat negative të inflacionit, rritja ekonomike e vëndit pritet të mbetet në territor pozitiv. Rritja ekonomike do të vijoj të përfitoj nga stabiliteti përgjithshëm ekonomik dhe financiar i vëndit, nga bilancet e shëndosha të familjeve dhe të bizneseve, si edhe nga vijimi i mbështetjes me kredi e instrumente pagese nga sektori bankar. Në këtë kontekst, gjej me vend theksoj se sektori bankar shqiptar paraqitet i shëndetshëm, likuid dhe i mirë kapitalizuar. Reformat e vazhdueshme që kemi ndërmarrë në vitet e fundit kanë dhënë frytet e tyre. Konsolidimi i sektorit bankar, përmirësimi i ambientit të kredisë, zhvillimi gjithanshëm i tregjeve financiare dhe i sistemeve të pagesave, si dhe nismat për nxitjen e përdorimit të monedhës kombëtare, kanë sjellë përmirësime të dukshme cilësore në qëndrueshmërinë dhe eficiencën e sistemit bankar. Kredia për sektorin privat ka shënuar një përmirësim progresiv të normës së rritjes, duke kulmuar në nivelin e 13.7% në muajin gusht. Gjithashtu, kredia shfaq një mbulim të mirë të nevojave të bizneset dhe të familjeve për financim afatgjatë apo për mjete likuide. Rritja e qëndrueshme e kredisë, si dhe cilësia në rritje e portofolit saj, janë indikator të rëndësishëm të mbështetjes që ky sektor ka dhënë dhe po jep në procesin e rimbëkëmbjes së vendit. Për këtë arsye, Banka e Shqipërisë do të vazhdojë të punojë intensivisht në drejtim të rregullimit dhe mbikëqyrjes së kujdesshme të aktivitetit bankar, të zhvillimit të tregjeve financiare dhe të sistemeve të pagesave, si dhe të rritjes së shkallës edukimit dhe të përfshirjes financiare të publikut. Donë se sfidat që kemi përpara nuk mungojnë, jam i bindur se industria bankare do të vijojë të jetë një partner i besueshëm i biznesit dhe i familjeve shqiptare. Në përfundim dëshiroj të theksoj se Banka e Shqipërisë mbështet dhe inkurajon ruajtjen e vëmendjes drejt reformave strukturore. Tashmë kjo agjendë reforma strukturore gjen një ankor të fort në procesin e negociatave që po zhvillojmë në kuadër të antarësimit në Bashkimin Evropian. Investimi i vazhdueshëm në reforma të cilat nxisin dhe inkurajojnë stabilitetin makroekonomik të vendit, përmirësimin e klimës së biznesit, rritjen e eficiencës dhe të konkurrueshmërisë, përmirësimin e kapaciteteve njerëzore dhe institucionale, si dhe zhvillimin e gjithanshëm të infrastrukturës, është rruga e vetme drejt një progresi më të shpejtë ekonomik dhe social të vendit. Ju faleminderit për vëmendjen. Ministra është për ju.